Efektivat e policisë së shtetit kanë arrestuar 3 nga 4 personat e përfshirë në një vjedhje me dhunë në banesën e kryetarit të komunës e Bubqit në zonën e Krujës. Ngjarja e jashtëzakonshme ka ndodhur mbrëmjen e sejtës rreth orës 20:30 minuta. Grabitës të maskuar e dy prej të cilëve të armatosur me armë automatike kanë hyrë me forcë në banesën e kryekomunarit që Maldaci. Në atë kohë në shtëpi gjendej vetëm bashkëshortja e tij e cila është bërë objekt i dhunës me qëllim nxjerrjen e ndonjë informacioni. Përsendet me vlerë që mund të gjendeshin në shtëpi. Ajo është lidhur këmbë duar e gabricit kanë kontrolluar më pas gjithë shtëpinë, duke arritur të gjejnë e të marrin një shumë për 10 milion lekësh të vjetra. Më pas, siç saksojnë edhe burimet pranë drejtorisë së policisë së shtetit në qarkun e Durrësit, grabicit janë larguar me anë të një autoveture e cila i priste jashtë banesës. Pas ngjarjes, efektivat e policisë së shtetit kanë nisur hetimet e menjëhershme ndërkohë që kanë bllokuar të gjitha akset rrugore prej nga ku mund të kalonte autovetura me grupin e grabicëve. Deri tani, uniformat blu kanë arrestuar 3 persona, ndërkohë që është në kërkim personi i katërt. Sipas të gjitha gjasave, pikërisht personi i katërt, i cili është edhe banor në Bubq, është organizatori i kësaj grabitje.